Festat e fundvitit dhe dëshira e shqiptarëve për të festuar pranë familjeve të tyre ka bërë që kthimi i emigrantëve të shtojë fluksin në pikën kufitare të Muriçanit. Fluksi më i madh është konstatuar gjatë datës 25 dhjetor, ndërsa deri më tani kanë hyrë mbi 11.000 persona dhe 3.742 automjete. Burime zyrtare nga policia kufitare bëjnë të ditur se prej datës 24 dhjetor në Shqipëri kanë hyrë 3.742 automjete dhe 11.100 shtetas, ndërsa kanë dalë 2.131 automjete me 6.684 shtetas. Nga ana tjetër, burime pranë policisë kufitare bëjnë me dije se në këtë pikë kalimi po punohet me eficiencë të plotë, dy sportele për automjetet e vogla dhe një sportel për autobuzet. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, numri i emigrantëve të kthyer ka pësuar një rënje të ndjeshme me 20-30%. Faktori kryesor duket se është kriza ekonomike që ka bën që emigrantët të qëndrojnë në vendin e tyre të punës. Ndërkohë që edhe ditën e qëndrimit të emigrantëve pranë familjes do të jenë më pak krahasuar me një vit më parë. Deri tani nuk konstatohen rrallë në pika kufitare të Muriçanit, por vetëm një shtim të fluksit të emigrantëve që kthehen të festojnë atë dhe. Pavarësisht rritjes së fluksit të lëvizjes, policia kufitare ka marrë të gjitha masat e nevojshme për rritjen e kontrollave në këtë pikë në luftën kundër trafikimit të lëndëve narkotike.